Kam ardhur sot ju prezantoj një apartament të shkëlqyer të kompleksi Halili pranë Selvis për vetëm 1250 euro metri katror. Dikujt mund t'i duket shumë shtrenjtë se si ka mundësit, por në këtë zonë shitet rreth 1500 euro për metër katror dhe prona që kemi është realisht me çmim okazion. Bëhet fjalë për apartament 3+1, siç e thash, vetëm 1250 euro metri katror dhe po e përshkruaj shumë shpejt shtëpinë. Ky është një mini sallon i vogël, që ka këto divanet nga VIP saloti, pra janë divane të shtrenjta. Nuk e di si dalin video, por janë divane të shtrenjta, pra shtëpia ka investim. Kemi ambientin e gatimit që është super luks, me ishull në mes, me mobilje cilësore, me elektroshtëpiake nga brandet më të njohura italiane, gjermane, kështu me radhë. Ajo që më pëlqen më shumë në këtë shtëpi, pra highlight, i pjesa më e bukur e kësaj shtëpie, është ky lobi me pamje nga rruga, ku ti mund ta hash me miq, me shok, apo me familje, si ta kesh ti më mirë. Është vend i bukur, ka energji pozitive, dhe t'jep ndjesin që ti je një shkallë më lartë nga pjesa tjetër e shoqërisë, ose të paktën kështu më pëlqen mua. Pjesa tjetër e shtëpisë ka 3 dhoma dhe 2 tualete. Planimetria është shumë e mirë, pra ti hyn këtu ke sallonin, gatimin, ndërsa ambienti i fjetjes dhe tualetet janë në këtë zonë, që është një orientim shumë i mirë, organizim shumë i mirë i shtëpisë. Vim. Tualeti i parë ka një paradhomë ku shof lavatriçen dhe tharsen që janë nga miele, që është një farë investimi. Tualetin në vetvete po ta shikosh është prapë shumë i mirë, i bollshëm, i ka gjitha pajisjet, dushi modern, pra jo dushet me pllak apo me kabin, dushet ku i rrjet vet. Këtu kemi një portomanto, kemi një derë që ndan pjesën e dhomave, pra the sleeping quarters, si thon mbretëresha angleze, ambientet e fjetjes. Kjo është një dhomë dopjo që ka krevatin, një tavolinë të vogël të tualetit dhe dollapin gigant që ka me shina. Ju tregoj vëmendjen që investimi në shtëpi është i shtrenjtë. Gjithë ne blejmë shtëpinë dhe mendojmë që kemi mbaruar punë dhe aty fillon investimi i brendshëm. Bie fjala, unë sa kam mbaruar investimin në shtëpinë time dhe kushtonte shumë lekë. Prandaj kur shikoni shtëpi të investuar, mos e nënvlerësoni pavarësisht se gjithë duan ta bëjnë shtëpinë siç kemi shtëpinë tona, por investimi kushton. Tu kemi një dhomë tjetër që përdoret si dhomë tek e djemsh, po ta shikosh ngjyrat blu, pra dollapi, tavolina e studimit, megjithëse djemt nuk janë dhaj studioz. Një krevat tek, por kjo dhomë mund bëhet dhomë dopjo nëse lin nevoja. Tualeti për dy dhomat që është i përbashkët, edhe ky tualet është shumë i bollshëm, ka dhe një pllak të bukur pak me relief që më pëlqen dhe vask. Vaskën ne nuk para e përdorim në Shqipëri, po një herë në kaq kohë kur ke dëshirë, je stresuar, bie fjala, do të shtrihesh në vask, mirë është me pat vaskën. Kjo është një dhomë gocash, sepse ka ngjyra roz, po ta shikosh edhe tavolinën e punës e ka roz, krevatat roz, po është dhomë e madhe. Pra, sërisht, nëse të linë nevoja, mund ta bësh dhomë dopjo. Nuk po e mbaj më gjatë, po të them, nëse je në treg për një apartament 3+1 dhe do një zonë relativisht qendrore, po themi zona e Selvis është 100 metra, po 200 metra nga qendra e Tiranës, ky është një opsion shumë i mirë. Është e kompleksi Alilit, ndërtimi është cilësor, lagja është nga lagjet më të mira në Tiranë. Kontakto me një real deal në numrin e telefonit 067 20 30 2997 për ta parë nga afër dhe bli një shtëpi të shkëlqyer me çmim okazion. Vetëm 1250 euro për metër katror.